Shpimit e kronjet, një reflektim mbi trashëgimin të identitetin shqiptar. Të dashur vëlezër dhe motra musliman, në këtë ditë të shenjtë të Bajramit, është momenti për të reflektuar mbi historinë tonë dhe të kuptojmë se jemi ndër të paktët popuj që kanë pranuar asimilimin e fesë së pushtuesit. Ky reflektim duhet të na shërbejë për të kuptuar rëndësinë e trashëgimisë sonë kulturore, fetare dhe për të ndërtuar një të ardhme më të ndritur me identitet të fortë si dardan, ilir dhe shqiptar. Ne nuk kemi nevojë për fen e pushtuesit, por për fen e të parëve tan. Gjergj Kastrioti, Skënderbeu I Madh, luftoi dhe vdiq për 25 vite për të mbrojtur këto Troje nga pushtuesit Osman. Ai luftoi për të mbrojtur zakonet, traditat dhe besimet tona. Për çfarë luftuan dhe ran dëshmorë me mira e miliona shqiptar ndër shekuj? Për të mbrojtur këto Troje, zakonet dhe besimet tona. Merë një shembul nga arbëreshët e Italisë, të cilët edhe pas 6 shekuish vazhdojnë të këndojnë dhe të lavdërojnë në zakonet e tyre, duke ju falur për endive të parve dhe janë krenar për trashëgimin e tyre. Gratë e mirë ditës, mirë ditore tona sy patrembura, edhe pas 6 shekuish mbajnë zi për princin e krishterimit dhe për mbretin e arbërisë, Gjergj Kastriotin. Për këtë flamur, për këtë kombë, heronjë dhe dëshmorët kanë derdhur gjakun e tyre. Dhe ju, çfarë bëni? Lavdëroni dhe ndiqni zakonet e pushtuesit, edhe pas 112 viteve liri. O heron, o dëshmor, na falni, sepse feja qenë ka një mallkim dhe jo bekim për këtë popull. Kthehuni tek zotat e të parve tuaj, o popull pasardhës i pelazgëve, i ilirve, i dardanëve, i arbërorve dhe shqiptarve. Kthehuni tek zotat e Gjergj Kastriot Skënderbeut, kthehuni tek zotat e modearit e ilirve, kthehuni në gjurmët e të parve tuaj. Historia jon është e mbushur me shembuj të qëndresës dhe krenarisë për para pushtuesve. Nëse kthehemi pas në kohë, do të gjejmë një rjet të dendur traditash, besimesh dhe zakonesh që na kanë mbajtur bashkë dhe na kanë formuar si kom. Arbëreshët e Italisë janë një shembull i shkëlqyer i ruajtjes së identitetit dhe trashëgimisë kulturore, pavarësisht nga koha dhe distanca. Ata kanë ruajtur gjuhën, zakonet dhe besimet e tyre për më shumë se 6 shekuj. Ata nuk janë asimiluar, por kanë qëndruar krenar për origjinën e tyre shqiptare. Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, është simboli ynë më i madh i qëndresës dhe luftës për liri. Ai luftoi kundër pushtuesve Osman për të mbrojtur tokat dhe kulturën tonë. Ai ishte një strateg i shkëlqyer dhe një lider i frymëzuar që mobilizoi popullin shqiptar për të qëndruar kundër një fuqie të madhe. Lufta e tij nuk ishte vetëm për territor, por edhe për të ruajtur identitetin dhe besimet tona. Trashëgimia jon është e pasur dhe e larmishme. Ne kemi qenë gjithmonë një popull i qëndresës dhe krenarisë. Ilirët, dardanët dhe arbërit kanë qenë gjithmonë të njohur për qëndrueshmërinë dhe kurajon e tyre. Kjo trashëgimi duhet të na shërbejë si një burim frymëzimi për të ndërtuar një të ardhme më të ndritur dhe me një identitet të fortë. Feja e pushtuesit ka qenë një mjet për të na asimiluar dhe për të na bërë të harrojmë rrënjët tona. Por ne nuk duhet të harrojmë se kush jemi dhe nga vim. Ne duhet të kthehemi tek besimet dhe zakonet e të parëve tan. Kjo nuk është një çështje thjesht fetare, por një çështje e identitetit dhe trashëgimisë kulturore. Ne duhet të ndjekim shembullin e atyre që kanë ruajtur identitetin e tyre pavarësisht nga presionet dhe rrethanat. Në përfundim, le të jetë ky reflektim një thirrje për të kthyer tek rrënjët tona. Le të ndërtojmë një të ardhme me një identitet të fortë dhe të qartë si dardan, ilir dhe shqiptar. Le të kujtojmë dhe të nderojmë trashëgimin ton kulturore dhe fetare dhe të qëndrojmë krenar për atë që jemi. Feja e pushtuesit nuk është pjesë e identitetit ton, por trashëgimia dhe besimet e të parëve tan janë. Kthehuni tek rrënjët tuaja, o popull pasardhës i pelazgëve, ilirve, dardanëve, arbërorëve dhe shqiptarëve. Kthehuni tek zotat e Gjergj Kastriot Skënderbeut dhe tek besimet e të parëve tuaj. Vetëm kështu mund të ndërtojmë një të ardhme të ndritur dhe të qëndrueshme për kombin tonë.